skandal në Durrës, bonusi i qirave nuk shpërndahet prej më shumë se një viti e gjysmë. Në një situatë skandaloze që ka tronditur qytetin e Durrësit, bonusi i qirave për personat e dëmtuar nga tërmeti i 2019 nuk është shpërndar për më shumë se një vit e gjysmë, duke lënë qindra familje në një situatë të vështirë ekonomike dhe sociale. Banorët po pyesin me zemërim dhe zhgënjim, ku janë këto fonde dhe kush i ka përvetësuar ato. Zonja kryetare e bashkisë Durrës, Emiriana Sako, duhet të përgjigjet për këtë vonesë të pajustifikueshme. Si është e mundur që nuk ka pasur asnjë ndërhyrje për të zgjidhur këtë problem kaq të rëndësishëm për qytetarët? Ku kanë përfunduar këto fonde që ishin dedikuar për të ndihmuar qytetarët me qira? Çfarë ka ndodhur me transparencën dhe përgjegjësinë e administratës lokale dhe qeveritare? Kjo situatë ngre pyetje serioze mbi etikën dhe ndeshmërinë e drejtuesve tan. A është e mundur që pushtetarët lokal dhe qeveritar të kenë përvetësuar këto fonde për përfitime personale? Kjo nuk do të ishte hera e parë që ndodhin të tilla skandale, ku fondet publike përfundojnë në xhepat e pushtetarëve të pandërgjegjshëm, duke lënë qytetarët në një gjendje të mjerueshme. Në një tjetër zhvillim tronditës, banorët e lagjes 18 në rrugën Aleksandër Goga po përballen me një situatë absurde. Ish pallati i oficerëve e tre pallate të tjerë ngjitur, që janë pronë publike e qytetarëve të dëmtuar nga tërmeti i 2019. Flitet se është bler dhe rrethuar nga ish kolegët e paraardhësit e kryetares së bashkisë që tani këta kolegë ndodhen në burg. Si është e mundur që këta njerëz, të dënuar për shkelje flagrante të ligjit, kanë arritur të blejnë tokë të qytetarëve të Durrësit, të cilët posedojnë tapit legjitime të shtëpive në atë tokë? Kjo është një dëshmi e qartë e korrupsionit të shfrenuar dhe mungesës së përgjegjësisë në administratën lokale. Vjedhja në dritë të diellit, pa asnjë ndjenjë turpi apo njerëzilluku, është bërë norm në këtë qytet. Dhe më e keqja është që media e shkruar dhe vizive në Shqipëri hesht mbi këto çështje, duke bashkëpunuar indirekt me krimin përmes heshtjes së saj. Të dashur koleg gazetar, heshtja është bashkëpunim dhe është koha të thyejmë këtë cikël të heshtjes dhe bashkëpunimit me korrupsionin. Për qytetarët e Durrësit, kjo situatë është e padurueshme. Ata ndjen të braktisur dhe të tradhtuar nga ata që supozohet të jenë shërbëtorët e tyre publik. Ndërkohë që administrata lokale dhe qeveritare vazhdon të jetë e përfshirë në skandale dhe korrupsion, qytetarët vuajnë pasojat. Në një vend ku drejtësia dhe ndeshmëria janë në rënje të lirë, edhe vdekja duket më e ëmbël se sa të jetosh në këtë vend të kalbur, pa njerëzillëk, por veç me kriminal pushtetar. Ka ardhur koha për një zgjim dhe veprim. Qytetarët e Durrësit meritojnë më mirë. Ata meritojnë një administratë që punon për interesat e tyre, jo për interesat personale të pushtetarëve të korruptuar. Le të shpresojmë se drejtësia do të triumfojë dhe se zërat e qytetarëve të ndershëm do të dëgjohen.